Ne kemi 4 vite që merrem me kajakët në Shqipëri. Jemi pjesë më të madhe të kohës duke eksploru vende të ndryshme. Prespas një nga destinacionet që kemi rreth 2 vjet, prespa edhe prespa e madhe, po prespa e vogël flasim me që neve jemi te kjo pjesë tani. Dhe erën e parë kur u futëm, na u duk shumë aventurë për arsye sepse për të arritur te kjo pjesa e basenit tu ku jemi, do me thënë kjo pjesa e hapsirës, të duhet 700 sa metra, të ecësh në për ato kanalet që ne pam, kanalet e peshkatarve që neve i quim, për të arritur këtu. Edhe për një pjesë mirë duket pak e frikshme, ndoshta, se në gjanë si pjesë gjungle, po që është, kjo është natyra. Po të në tëmi bëture, kemi si atë njerëzit e pare që kanë ardhë, ata janë dje shumë mirë, shumë të abitur, edhe në shkrujnë, në marrin prapë gjatë gjithë kohës. Sa herë që hymë, duket sikur është hera parë, sikur zbulojmë diçka tre, pasaj gjatë gjithë kohës, dhe më thënë, ndryshojnë gjyrat, ndryshojnë çdo gjë. Vjeshta për shumë, kanë gjyrat, kalamat janë kafë, janë ndryshe. Edhe dimri vazhdojnë e shumë, ne kemi hy, këtë vit kemi hy, e kemi njësë në djetor, biles kur kemi hy, ka qenë pjesa e hyrjes, ka qenë gati 1 centim, ka qenë akull. Edhe me gjitha të ne kemi marrë për sipër që ta shifnim si ishte në atë kohë, në djetor. Edhe nuk kemi shgënyja si herë, do më tënë që kemi ardhë. Pse duhet ta provojmë këtë lloj eksperiencë? Ju që e keni të njohur tashmë, e dini vlerën e këtij sporti. Po, për shumë si unë, individ që nuk e dina ose kanë frikë, do më thënë të guxojnë, që ka në rekomendon? Po, unë e kam bëtë, se duket pak shumë, po mu më shbë kjo pjesa e eksplorimit, pjesën e Shqipërisë tas, më shbë si zanat tani, edhe jam gjatë gjithë kohës që mundohem gjej vënd edhe gjej ture treja për turistët, për njerëzit. Por prespa ka diçka tjetër, duke qenë se baseni është mbush, pjesa më e madhe është mbush me kalama, gjithë po flasin që po thuj se prespa ne kemi hum, nuk kemi qa me bë, edhe unë jam kundra e kësaj gjëre. Ne prespa mund të bëjmë shumë gjëra, prespa në vogëj, do një nga këto gjërat është kjo që neve realisht po bëjmë, kajaku rekreacionit në këtë rast, do me thënë, është një aventur shumë e bukur. Neve shofim prespa, shofim natyrën, shofim si lëviz ajo në muajt ndryshëm, zojsht, do në kjo neve kombinojme bird watching, që mund të shofim dhe nga pjesa e tokës, po dhe nga kajaku, sepse ne afrojmi në mënyrën më të qetë të mundshme, pa i të rëmbur shpendet. Që që ti e shion në disa mënyra, do në prespëm, por duhet ti esh, duhet ta marrësh për sipër, do në duhet të hysh për ta parë. Nuk mund ta tregojmë, dosa do që dhe fotografi tona e tregojnë, por duhet t'jesh prezent që... Kjo këtu sot është një fotografi pa filtra. Po, tani... është një natyrë vërtet mbreslënse. Për rreth sa orë mund të bëhet kjo aventura rreth për qarkë preskës? Po preskën mund, do më në preskën ne mund të mbyllim edhe për një orë një gjiro të shkurtër që sa me kuptu si është preska. Po në preskën neve mund të rrim gjithë ditën, mund të rrim një fundjavë, mund të rrim më shumë, mund të bëjmë camping, mund të afrojemi për shumë në Korçë, mund të rrim në përshatra, mund të dalim presë të madhe, bëjmë hiking, ka shumë atrakcione prespa e vogël. Dhe më tënë prespa e vogël dhe prespa e madhe që lidhen të dyja ka goxha atrakcione. Ti mund të bësh hiking, mund të bësh kajaking, mund të bësh gjiro në prespa e madhe në këtë rast për të parë ato kishat e remite, për që ju pjesën e lokaleve ato ushqimet e zonës, për të ndetë në bujtinat e zonës, ta dojë që nuk janë shumë, po që janë shumë interesante, sepse është një kulturë ndryshe, edhe gjitha këto janë, është një atrakcion gëgja i mirë. E ti qëfar po më bëmë për shtypje, në një krak kemi zambakët e verë, dhe në një krak kemi zambakët e bardë. Ne prandaj vjen do, të shofim këto ndryshimet. Këtu ke, gjatë gjithë kohës tu, si me thonë, atyra fletë me këtu që neve shofim.
me zambakët, me kalamat, me ujin, për shumë, po të shofësht tani uj është i valzuar, ne filloj të fry e erë, edhe po në ashtu njera. Po që, kjo është e bukra e natyres, do më tënë, ajo të regonë që është e gjallë, është e lëvizshme. Ne vetëm duhet kemi sy edhe vesh me pa dhe me digju. Do vim për një fundjavë në Prespën e Vogël. Prespa e Vogël, atrakcionet që ka është, janë këto shtigje që janë për hiking, është kalaja Trajanit që është sipër, janë gurët e Spiles, është shpela e Trenit. Gjitha këto janë që një pjesë bëjnë këmbë. Pjesa tjetër është që ti mund të vëzhgosh nga pikat e vërtimit, mund të vëzhgosh liqenin, mund të futesh me kajak në liqen, mund të bësh bird watching për ato që janë të dhënës, ato që kanë info dhe ndjekin birdwatching. Dikur këtu i gjunte goxha peshkt, edhe fshati është fshat peshkatarësh, kështu që normalisht kanë ngel dhe varkat që u përdoren shumë pak tani, po që mendoj që shumë shpejt nuk do t'i shofim më, edhe unë jam mundu dhe saher jam flas me banorët dhe me peshkatarët që t'i ruin do një, dy nga vargët këtë dyun, ndosht atjen dhe tjen muzeun e fshatit, sepse jam prezent akoma, i kemi. Nisë ato kalbe, nuk i gjemë, do ngjitin vetëm në për fotografia, do themi pse nuk i rujtëm. Këto gabime kam për tjerët për para, kështu që ne kemi mundësin edhe mos t'i bëjmë. Ne më pasaj Prespën, përveç kësaj mund të kombinojmë me Prespën e Madhe, mund të kombinojmë me Korçën, me pjesën e fshatrave tjerë të Bilishti, që është pjesa e Devollit, është goxha për të eksploru. Do me tënë, ndoshta nuk del dhe fundjava. Po, e sakt. Nuk të del se varet nga atrakcione që ti mundet të bësh. Por që varet qarë vendosë, do me tonë, varet qarë vendosë të bësh ose ku je i fokusuar, do ne informacione japim goxha mbi ne dhe pjesa tjetër dhe në zonë gjenë goxha info, por që duhet me marrë për sipër që të lëvizësht, të afrohesht këtu, që pastaj të t'i shiosh të gjërat.